E kisha lutë të parin e komunës, zëtën e Ramiz Ladrosi, që të aprin e thimbra në mirë së lini. Ani, të dera i preti du mirë së anë. Hajde, urnani. Ede mirë së ka prunë zëti. Quello di colonna. E gjatë për këte, dhe mund nuk më betët, pas t'ju përshëndes gjithë, mirë se keni ardhë,
këtyre filluën për qëtë atyre pleqën, sekretorin më dha përparësi, pleqën me o përparësi, më dha më dha vrekje dhe më laja vrekje, për shëndetje për gjithë pleqën, për shëndetje për torin e komunës, drenosit, për shëndetje për tri e pleqët gjithë që jene këtu, burra e gra për gjithë për shëndetje mirë se këni ardhen. Kem këtu edhe nga Shkodra i përshëndesim në Osamin me delegacion, por jashtu nga vise tjera shqiptare, mirë se kanë ardhen, kemi nga Tetova, cilët kanë ardhen, mirë se kanë ardhen, dhe normalisht në ndërkohë dhe të kemi rast duke folë, duke përshëndet, duke po, duke njoft, dhe këtu dal nga dal dhe të kemi edhe pika muzikore që këtë vetë ne kanë po qefin, edhe disa kantarë të stratës të Kosovës, se artist, normalisht, Shaqës Ravadiku, Skender Hasi, pastaj rapsodet që i kem nejmë Salih Krasniqin e Salih Bajram Gjelirin, ose Pytyqin, për ndryshe, po një ashtu e kem edhe një rapsod të ri, nuk du me të rëgu kusho, se Gania ka majtë më shëftë, do, edhe nuk unë ka të rëgu kusho, te të rëgën kërë nuk e di që leo, këtë edhe këshur Shaqësëllin, bre, ku me gjithë, kështë. Pra, edhe jere për shëtetje, mirë se keni ardhen, ju falinderi që jeni këtu prezent, dhe e gani, mërë mikrofonin, trego qka, trego kusho, ta dim, ta shë, pa ku qërë përshëndetje, përshëndetje me së nërëvor, në bashkëvendas të mi, bashkëfëtar të mi, ju të gjithë që jeni sot këtu, përshëndes nga zemra, por, dua të bëj një përshëndetje të veçantë, për disa mësafirë të veçantë, që kanë bërë rukëtim të gjatë, kanë bërë rukëtim të veçantë. Këta janë kryetari i komunës, Zogi Vedrovci, është drejtori Institutit për Trashëgimi i Kulturore të Shqiptarëve. Tani, këtu në nënën tim gjatë, e kam shkrimtarin, poetin, kritikun letrar, Prem Buzhalla. Zëti Prem, e para qitë kumëtesën e juj, ordani. Përshëndetje për gjithë ju që këtë arsët, di që këtë bërë rukë klarë këve kushtët e votit janë shparë, ja? Dhe këtë shumë qëka. Tu këtë familje se cilin je, se cilin shqiptarë, se cilin që të mbërëtë. Dhe vetëm që ka dhamë të dëshuar bedri shale, apo një lëftarë të jashtë zakonë shumë si është shaban shale, unë e kam qenë se mëndanë si ti e mandej në rukimet për bashkëta. Përndaj edhe në ratë parë përshëndes këtë familje, vlejzëre ga një edhme e nëhi shale, gjemë të shabanit, tafën për mishtë ti dhe gjithë për tjerëve këta. Unë kumëtesën time, përshdo manifestime, e vendzojmë nga një kumëtes tematike, i smete e ka caktuar kësa e radhe si tim bështë, plisi, kula dhe rezistenca luftarake. E lezoj pak fragmente. Êshtë viti 11, që jemi në shoqëri me plisin dhe kullën me manifestimin dita plisit. Mund shtrojt pyetja, përse plisi, kullë dhe rezistenca luftarake? Kumbi ynë dalohet me shenjat e vete etnike, me vetit, karakterit, botkotimet, me mënyrën e sjellës, me rritët dhe festat, me mënyrën e veshës e të panimit. Dalohet me kullën shqiptare, me besin e mikpritin shqiptare, me fjallën e urt e me plishnit, me legjendat dhe mitet. To tradita janë fërcjellën nga brezit brez. Plisi, kula dhe rezistenca. Luftarake janë një trinom shqiptar, simbolit e identitetit dhe trashëgimi son historike kulturore, që kanë qëndruar të pandryshuara gjatë shekujve. To simbolit të rënjohës rathel, në tradita dhe historinë tonë, përfaqësojnë që ndreshme popullë shqiptar dhe dëshirën e ti për lirit e pavarësit.
origjina e prishit, poron që nga kohët e moshme ilire dhe kam pjetuar për mes kohëve si një simbol identitet kombëtar dhe i krenaris. Aja është shenjë dallimit kulturor dhe një element i rëndësishëm në ceremoni dhe festa tradicionale. Nuk është thjesht pjesë e veshjes, por një emblem që lidhë shqiptarët me historinë e pasur dhe të lavdishme. Kulla si strukturë arkitekturore është një tjetër simbol i fort i traditës shqiptare. Ndërtuar me gurt fort dhe të qëndrushëm, kulla përfaqëson mbrojtjen dhe qëndresin e familjes shqiptare. Kullat të shpeshën janë vendosur në zonat larta dhe strategjike dhe kanë shërbyrë si fortesa për familjes shqiptare në kohë lufte dhe sulmi. Ato janë gjithashtu simboli mikpriqës dhe i kodit të nderit, i njohur të kanunit e Dugagjini që ka rregulluar jetën dhe marrëdhënies shoqërore në Shqipëri të kopi shqiptarë përgjithsisht. Rezistenca luftarake është njërën nga aspektet më të rëndësishme të historisë sonë. Gjatë shekujve shqiptarët kanë luftuar kundër pushtuesve të ndryshëm për të ruajtur lirinë dhe pavarësinë e tyre dhe për të bërë rezistencë kundër pushtuesve. Por pagan kullat, thjesht desha të përmend që 11 vite ne kemi mbajtur shumë manifestimesh në përkullat memoriale të isat buletin të ose të Zemgalis ose Karkas Damet Delis ose Njonik, kundër Njonikut, edhe shumë mese tjera, dhere në viti e në Kamenic, apo edhe në vise tjera, dhe edhe kësha e rade jemi në një vend që është poshtu shenjë e daluar e një familje që ka për rezistencë dhe daluar ndaj pushtuese. Të lahuta valsis, gjesh fishta, përthuj se se cili vark frimon me shenë e fort e identitetit shqiptar. Ishte koha kur pishin nuk ishte thjesht relik, por pjesë për përse gjallimit. Personazhet të këti epi janë njerës nga gjitha shtresat të popullit, kurse herënt janë prisit, mbretit dhe gjysmëhyni, dhe ka të bëj me një ep historik. Se këndemi edhe pishin është shenë e pike këndimit. Të lahuta i përment në disa trajta gjusore stilistike karakterizuarse pishit, ose ksula për shqiptarët, kapica për slavët, qalma, qyloho për turqit, ma tje fishta është i ndërqeshme, jo vetëm për lashtësin, por edhe për pisin që shenë të shikmur. Qitojmë vazhë, para mbrapa, e te në tjetër, dojë figura i plis në vjetër, kur konsynja jo pa dalë, her haro e ashtu pa fjallë. Kur të shërën të ashoj krenarin e shqiptarit për pavarësin e tisin të ditë, që kohën të jetin për fidhë, këte jep të përshkrimi luftetarit dhe gjollulli. Ka kara me detë kjo gjante? Në atë malësi, në atë rashtë të otit, dhe gjollulli u bursi motit, me qëtë lekë bisha shkret, shkoretit ka një spushën mësket mretit. Shkremnën kësullën, del në shkallë, vedri pashës për i qëtë fjallë. Mirë në strasha, or bedri pasha, ama ne që jam do të leon, këtë fjallë mretit me mja thonë, që me sotit e mi zotit, shka jam një pashtë kastriotit, e shqiptarë që i thotë nga ledit, ma duhanë nuk i bojnë mretit, e as pjofi ma për mretit. Në përfikrit me të pike, shqiptarit të rimë shqohet me krenarin e ti, kur i ka vesht e ti komtarët të irësit plisin kokë dhe armën presë. Kongë për Idris Seferin, madhështin e herët komtarë, rapsodi popullore këndër të disa vazhe. Hej sof kosharja i pari fisit, o hijet paska o maja plisit. Hijem ka shokët e mi, kam dhënë jetën o për liri, kam dhënë jetën o për liri, jam shqiptar kosovarli. S'na ka le nana për parkut, o ka qitë pushka për qarkut. Hej amaneto për me më varruhe, nga të njaj lisi për me shikjuhe, ti shof fushat të të jeshiruhe, shof flamurin të flakruhe, dun manzeren për qik të vore, dja gjesh hasme dhe lullet balit, du manzeren me gjithë fishek, ose se kam vdek, ose kam me vdeku, e tjere tjere. Ose, është edhe një këng tjetër, e Shaqirit, e vitit 1998, të albumi Këtu shke qenë plisi, ku në vind është një ora varqet e kësaj këngë me tonë e himnike. Hej drenicë, heu, trongu i fisit i shkëqimit, je je plisit, palca shkëmbe qyqavicës e shtatë zemët a zemgalicës, ku se kënga plisi barë që këndën malësor pregnozaj një shtrapsën nga Morizi, shqiptar nga Morizi, tashme është ndërruar në një him kushtor plisit, isha i vogël, e gjyshin plak,
Qa është pisi i parë që më parë në kokë? Bosjeshi, shini gjesë të balit. Më tha, pisi është simboli shqiptari. Pash vula jone lashis, vjen nga koha vjetre pelazgis, është dorat nga vetë maja malit, në të tokë të mbajt në djanë pas djarit. Dhe refreni, jam pelazgë lirë shqiptarë, të tregon pisi i parë, me mikë pritje bojari, unë jam rejtë në shqiptari. Ose vazhdojtë. Pisë bardhe, faqe bardhe, në të tokë unë jam i parë. Leta merë vesh bota më parë, jam krenarë që jam shqiptarë. Po këndohet edhe letër.